Zoti Kadili, çfarë ndryshoi në qëndrimin e Partisë Demokratike? Nga qëndrimi kundër dolëm në qëndrimin abstenues. Kjo mund të një ngjarje, është një tradhtit më të mbarë që një opozitë mund të bëjë qytetarit. Opozita nuk ka asnjëherë luksin, nuk ka asnjëherë, do të thonë, qëllimin që të japi luksin qeverisë që të marrë borxh. Sepse me atë borxh qeveria do arrijë ato objektivat e veta, qoftë edhe pozitive, po themi, qeveria gjithmonë është në opozitë me këtë projekt. Është aksion kjo? Është aksion. Nuk e para sepse një borxh nuk është një favor që i bëhet një qeveri. Jo, po e para. Kjo është më shpallarmik total kjo apo? Është një favor që i bëhet. Më të mbaroj. E dyta, është një borxh që do ta laj unë nesër nëse unë jam sot në opozitë dhe supozoj që do vi nesër në pushtet. Do laj borxhin e projekteve tua. Dhe këtë një opozitë nuk ka pse ta bëj asnjëherë. Nuk ka opozitë në botë që duart roket borxhin që merr një qeveri. A, është një borxh për një rast emergjence, kjo është një histori tjetër. Ishte pretendimi se nuk mund të dalim kundër institucioneve ndërkombëtare. Që punë kanë ndërkombëtare? Që ndërkombëtare? Pretendim për sa kohë këto janë institucione kredituese. E ke këthyër borxhin si lev në fushat. Ke thënë është rritur borxhi publik. Do të paguajnë brezat që vinë. Është një borxh që merret jo me eficiencën e durë, dëmton, shpërndahet në klientët e qeverisë etj. Janë 800 milion që kalojnë me abstenimin e opozitës. Opozita për detyrim voton kundër rastit të tillë, sepse shpreh qëndrimin kundër. Nuk e pengon dot, por shpreh qëndrimin kundër. E dyta nuk mund të japi luksin që thotë merret i borxhi zot alaj unë nesër. Kjo do të thotë që kjo opozitë nuk e mendon veten për të ardhur nesër në pushtet. Se mendon në herë veten si qeveri. Dheri shumë e lumtur atë kush. Ky është një teatralitet. Mbas i të bën gjithë ato sharje dhe kërdisje me njëri tjetrin, mbas i bën recitime batuta mbas batuta, sikur jemi ke borduara në vitet 80 me njëri tjetrin, pastaj dalim dhe votojmë abstenim, pra i tolerojmë, nuk japim as transparencë minimale qytetarëve. Për çfarë do përdoret? Nuk e kundërshtojmë projektin e qeverisë në mënyrën tonë në alternative njërin tjetrin. Kjo është për mua nga tradhtit më të mëdha që ka bërë kohët e fundit kjo opozitë, dhe është një opozitë teatrale. Bën teatr. Bën sikur nxehet, gris fletët me inat, i shef si dhe me inat ato fletët e votimit. Çfarë është ky teatr? Kujt hyn punë? Çfarë fitojnë shqiptarët me kjo? Shqiptarët duhet të jenë të mbrojtur që qeveria mos marrë borxh pa kontroll. Mos marrë borxh pa bërë transparencë maksimale. Të mos marrë borxh pa siguruar që kjo do përdoret në mënyrë efektive. Pash kritik shumë, po themi nga Azmi Stringa, kishte bërë një kritik shumë të mençur sot e pash diku. Duke i llogaritur një për një, ka profesionistë që gjykojnë dhe vënë alarmin për të borxh, që rritet pa mbarim. Borxhi do të ekzistojë, të gjithë do marrin borxh. Po ka një kontroll, ka një limit, ka një peshore. Nëse një qeveri si kjo e sot më thotë do rritet nesër ekonomia 7.5%, e vendos të gjithë buxhetin me 7.5% plus. Pa të dhënë asnjë lloj, si thua, argumentimi se si do të jetë kjo 7.5. Është hipotetike. Unë po pse zëvore 10? Bëja 10% do të arritesh, edhe sigurisht urit nuk ka rëndësi, shtohet deficiti buxhetor. Kemi një problem në këtë rast, dhe opozita nuk mund të jetë kaq mashtruese ndaj qytetarit.